Fundi I njerëzimit. Hyrje dhe shfaqja e diktaturës. Diktatura është një formë qeverisje ku fuqia është e përqendruar në duart të një individi ose një grupi të vogël, duke eliminuar çdo lloj opozite dhe të drejtash individuale. Historia e njerëzimit është dëshmitare e shumë regjimeve diktatoriale që kanë formuar dhe shkatruar shoqëri, duke lënë pas një shenjë të thellë dhune dhe padrejtësie. Diktaturat kanë lindur shpesh në kohë krize, kur frika dhe pasiguria e popullit u jep fuqi liderëve që premtojnë rend dhe siguri. Por kjo siguri është e rreme. Ajo është një maskë që fshe represionin, cenzurën dhe shtypjen e lirisë. Nga Roma lashtë deri tek diktaturat moderne në shekullin e 20, shoqëritë kanë parë transformime dramatike, kur pushteti pa kontrolluar merr kontrollin e çdo aspekti të jetës. Shumë herë, diktatura fillon me premtime për ndryshim dhe përmirësim, por shpesh ndërrohet një njërijet të përhershëm në territori, ku çdo kundërshtim shihet si tradhti dhe çdo mendim I lirë dënohet. Popujt jetojnë në frikë të vazhdueshme dhe ardhmja duket e errët. 2. Metodat dhe pasojat e diktaturës. Diktaturat përdorin metoda të ndryshme për të mbajtur kontrollin mbi popullin. Cenzura e mediave është një nga armët kryesore. Informacioni manipulohet për të mbajtur popullin të painformuar dhe të varur nga propaganda e regjimit. Territori shtatror dhe përdorimi I policisë sekrete janë mjetet e zakonshme që eliminojnë çdo opozitar, shpesh me tortura, burgosje ose ekzekutime publike. Ekonomia gjithashtu bie viktime pushtetit të pakontrolluar, kur vendimet I marrin disa individ me interes personal. Resurset kombëtare shpërdoren dhe popullsia përballet me varfëri, urie dhe papunësi. Arsimimi dhe kultura sulmohen. Historia shpesh rishkruhet sipas dëshirës së diktatorit, duke krijuar një brez të ri të kontrolluar mendërisht. Efekti psikologjik mbi njerëzit është I thellë. Frika, mosbesimi dhe mungesa e shpresës bëhen pjesë e përditshmërisë. Familjet shpesh ndahen, miqësitë shkatrohen, solidariteti shoqëror zbehet. Në këtë mënyrë, diktatura nuk shkatron vetëm institucionet politike, por edhe vetë themelimet e njerëzimit. 3. Shembujt historik dhe mësime. Historia është e mbushur me shembuj të tmerrshëm të diktaturave. Gjermania naciste, nën Adolf Hitler dhe Bashkimi Sovjetik, nën Josef Stalin, tregojnë se si ideologjitë ekstreme mund të shndërrohen në makineri vdekjeprurëse. Miliona njerëz humben jetën, u dobësuan dhe u dëbuan ose u torturuan për bindje politike, etnike ose fetare. Edhe në kohët moderne, diktaturat nuk kanë zhdukur tërësisht. Regjimet e ndryshme në botë vazhdojnë të përdorin frikën dhe manipulimin për të kontrolluar popullin. Teknologjia e avancuar u mundson këtyre regjimeve të monitorojnë çdo hap të qytetarëve, duke rritur ndjeshëm fuqinë dhe ndikimin e tyre. Por historia na mëson gjithashtu se liria është e paçmuar dhe se popujt mund të bashkohen kundër shtypjes. Revolucionet, protestat përçësore dhe rezistenca kulturore kanë rrëzuar regjime që dukshin të pathyeshme. Në fund, diktatura është e përkohshme, njerëzimi me kucim dhe vendosmëri ka mundësinë të rimarrë lirinë e tij. 4. Fundi I diktaturës dhe shpresa për të ardhmen. Fundi I çdo diktature vjen zakonisht nga ndërveprimi I dy faktorëve: dobësimi I regjimit nga brenda dhe rezistenca e popullit. Diktaturat rrallë përballojnë presionin ndërkombëtar dhe lëvizjet e brendshme, njëkohësisht pa rënd. Historia ka treguar se diktaturat, pavarësisht forcës të tyre të dukshme, janë të pambrojtura ndaj vullnetit njerëzor për liri. Shpresa për të ardhmen qëndron tek edukimi, vetdia dhe solidariteti shoqëror. Kur popujt kuptojnë të drejtat dhe fuqinë e tyre, askush nuk mund t'i shtypë përgjithmonë. Liria është e përjetshme në shpirtin e njeriut, dhe çdo diktaturë përballet me fatin e saj të pashmangshëm fundi. Në dokumentaret që tregojnë këtë ngjarje, mesazhi është I qartë: diktatura nuk është vetëm një problem politik. Ajo është një kërcënim për njerëzimin dhe gjithashtu për vlerat universale të jetës, dashurisë dhe lirisë.
Por njerëzimi ka mundësi të ringrihet gjithmonë, të shërojë plagët dhe të ndërtojë një botë ku liria, drejtësia dhe shpesa nuk janë vetëm ëndra, por realiteti i prekshëm.